Por çdo njëri dha 200%, edhe masanina njerëzit sikur i lazdroj me ato çka dha, edhe vjen një kohë kur ata mundohen me të bë konkurrencë, apo dhe mundohen me bë bara me ty, po unë mendoj që janë do njerëz liderë në jetë që nuk munden me barazu me lidera, se Zoti të lind lider edhe ti nuk e... A ti je dash dhe je lider. Kështu që unë mundohna gjithmonë me punu me veten tem. Unë me kanë mirë, unë me kanë në paqe, unë me kanë mirë me familjen tem edhe me rrethin tem tim të ngushtë. Se unë gjithmonë e shërej veten, nëse kam një problem, seni i parë e shërej veten. Sa ka evolu ose sa ka ndryshu kërkesa e publikut për humor, a është që i njëjti humor që është shit dikur edhe sot? Jo. Nuk është. Çka ka jo. ndryshu? Po të kallzoj. Publiku po don ma hazër mi pa senet. Okej. Do më thonë... Tash edhe humori ko ka bo TikTok humor. Po, tash pa, unë kundër TikTokut kom qenë gjithmonë, kundër këtyne formateve si Big Brother kom qenë gjithmonë, për arsye se është hop metastaza e shkollimit bazik zero. Na e dimi që i shoh me disa vajza të reja.